që ne përpiqemi të bëjmë hetimet për katse, por është shumë e vështirë, sepse është vetëm testi i fotografuar, kështu që, por këtë dua t'ju qetësoj që ne, pavarësisht se testi ka dalë, nuk ka hyrë i zgjidhur, dhe prandaj dua t'jenë të qetë maturantët që secili do të marrë notën që meriton dhe do të ketë meritokraci dhe transparencë për gjithë. Kur thoni që është e njëjta dorë, do thotë që ka dhe ndikim politik? Po unë nuk dua të vë gishtin se për sa kohë nuk kam fakte, nuk dua që të fajsoj askënd, por ata që i publikojnë janë gjithmonë të njëjtët. Dhe kjo më bën të dyshoj që është e para përgatitur skena dhe personat që angazhohen për një qëllim të tillë. Për sa kohë teza nuk del përpara, do thotë që procesi është vërtet sekret, të ndërgjegjësohen edhe maturantët, edhe mësuesit dhe administratorët, që të përpiqemi që këtë proces ta mbajmë ashtu të rregullt, në respekt, me rigorozitet të gjitha pikave që parashikohen rregullore. Madje unë këtë herë dua t'i bëj një thirrje edhe prindërve, sepse shpesh herë janë prindrit ata që bëjnë një presion maksimal tek mësuesit, tek administratorët, madje edhe ato pamjet kur mësuesit rrin atje tek angjëllat jashtë oborrit të shkollës. Sigurisht nuk, sepse ata janë të rritur, nuk kanë nevojë që të rrinë prindrit atje dhe të përpiqen të gjejnë ndonjë mënyrë për të ndihmuar fëmijët e tyre. Kështu që i bëj thirrje edhe prindërve që kur i dërgojnë fëmijët e tyre për provimin e maturës, të sigurohen që celularin të mos e marrin me vete, sepse ka patur kaq shumë tentativa, jo vetëm këtë vit, por çdo vit, që celularët i marrin me vete gjatë provimit, ndërkohë që kjo nuk lejohet dhe është gjëja e parë që maturantët e dinë shumë mirë që është shkelje rregullore dhe që penalizohen nëse pastaj kapen atje brenda në sallën e provimit me celular.